Një nga projektet më të fundit për përmirësimin e infrastrukturës së zonës ku operojmë është rikonstruksioni i rrugës Kallmi Madh - Kallmi Vogël. Për dekada, rruga ishte një shqetësim i madh për banorët e këtyre zonave. Rehabilitimi i rrugës që lidh këto fshatra me rrugën nacionale Fir Lushnje është një investim me vlerë 356.000 dolar nga Bankers Petroleum Albania dhe mbështetur nga Bashkia Fir dhe Al Petrol. Fal investimit të Bankers, sot rruga ofron akses të shpejtë dhe të sigurt, jo vetëm për 4500 banorët e zonës, por edhe për të gjithë përdoruesit të saj. Bankers Petroleum Albania, ne kujdesemi për komunitetin.